Çmimet e apartamenteve në Shqipëri gjatë vitit të shkuar njohën një tjetër rritje të lartë. Sipas Bankës së Shqipërisë, shtrëngtimi shkoi në 28% krahasuar me 2024-ën, ku ka kryesuar Bregdeti. Megjithatë, Tirana duket se ka njohur një frenim ku çmimet u rritën në 4.4%. Institucioni qendror financiar thekson se ndërtimi vazhdon të kryesojë në ekonomi, ndërsa ka më pak apartamente të pashitura apo të mbetura stok. Koha mesatare shitjes së banesave në rang vendi ra me 9.1 muaj nga 11.6 muaj në vërejtimin e mëparshëm. Në rastin e Tiranës, kontrata arrijej brenda 8.1 muajsh nga 11.1 që ka qenë. E kundërta ka ndodhur në zonat bregdetare, ku periudha u rrit mesatarisht me 1 muaj nga momenti i daljes në treg. Rreth 61% e pronave për banim dhe atyre për përdorim tregtar të shitura prej tyre janë blerë me hua bankare. Një faktor i rëndësishëm që ka ndikuar në këtë situatë është kërkesa e të huajve që ka njohur gati 2 fishim. Rreth 25% e banesave të shitura janë raportuar të blera nga shtetas jo rezident, nga këta rreth 52% rezultojnë shtetas të vendeve të Bashkimit Evropian, thuhet në dokument. Më parë kjo kategori zinte rreth 15% të kontratave. Stoku i të gjitha kredive të kolaterizuara me pasuri të paluajtshme ishte 440 miliard lek, ose sa 48% e totalit. Sipas të dhënave të Instat, gjatë 6 mujorit të 2 të vitit 2025, u miratuan 548 leje ndërtimi për ndërtesa të reja, ose 10% më pak krahasuar me 6 mujorin e kaluar. Nga ana tjetër, sipërfaqja totale parashikuar ishte 691.000 m2, ose 13% më e lartë.